si depërtojnë gjunahet të njeriu. Në shumicën e rasteve, gjunahet depërtojnë të njeriu në përmjet 4 dyerve. Për çdo derë që do të përmendim, do të jetë një kapitull më vete. Shikimi me bishtë të syrit. Ky shikim është komandanti i epshit dhe i dërguari i tij. Ruajtja nga ai është fillimi i ruajtjes së organeve. Ai që përhap shikimin e tij kudo ka siguruar për vetveten burimet e katastrofës. Thot i dërguari Allahut, paqja qoftë mbi të. Shikimi nuk duhet të ndjek shikimin, sepse i pari është për ty, por tjetri është kundër teje. Transmetohet te Musnedi se i dërguari Allahut ka thënë: "Shikimi është një shigjet e helmuar e shejtanit. Ai që mbulon shikimin nga bukuritë e një gruaje për hir të Allahut, Allahu do t'i trashëgojë atij një ëmbëlsi deri në ditën që do të takojë." Ky është kuptimi i hadithit. Ose mbuloni shikimet dhe ruani organet tuaja, ose ruhuni nga qëndrimi në rrugë. Shokët i thanë: "O i dërguari Allahut, ne kemi nevojë të rrim." Ai u përgjigj: "Nëse ju duhet, domos do të rrini. Atëherë jipini rrugës të drejtën që i takon." "E cila është e drejta e saj?" e pyetën. Ai u përgjigj: "Mbulimi i shikimit, ndalimi i së keqes dhe kthimi i selamit." Shikimi është zanafilla e problemeve për njeriun, sepse shikimi sjell ngacmim, ngacmimi lind idejën, ideja lind epshin, epshi lind dëshirën, më pas kjo dëshira forcohet dhe kthehet në një motiv të pathyeshëm, e ky është shkak që të ndodhin vepra të cilat askush nuk mund t'i ndalojë. Prandaj edhe thuhet, durimi për të mbuluar shikimin është më i lehtë se durimi për dhimbjen pas tij. Një poet thot: "Nga shikimi shkaraz fillon çdo telash, nga shkëndije vogël ndizet zjarr i madh. Sa shikime prej syve në zemër depërtuan, si që gjithë prej harku tej e shpuan. Për aq kohë sa robi me vështrime bëredh, mbi rrezik hedh hapin e rreziqe mbledh. Shpirtin ta plagos, ajo syrin ta kënaq, larg qofsh o gëzim që prish rend e paq." Një nga të këqijat e shikimit që mund të përmendim është se ai trashëgon dëshpërimet dhe dhimbjet. Njeriu shikon diçka të cilën nuk e arrin dot dhe nuk bën durim për të. Ky është dënim shumë i madh. Një poet thot: "Si prijes i thekur gjerë për te i kundron, dhe vështrimet zemrën ta lodhen atë qast, pe atë që jo të gjithën mund ta përballosh, as për një pjesë të saj durim nuk e të bësh." Këto strofa ka nevojë për koment. Kuptimi është se ti hedh syt drejt diçkaje për të cilën nuk e as durim dhe as mundësi të kesh për vete. Thënja "jo të gjithën mund ta përballosh" tregon pamundësinë për të arritur të plot atë që sheh. Sa njerëz ka që përjetojnë këto çaste dhe nuk dalin dot prej tyre, por vetëm sillen vërdall si të vrarë. O ti që shikimet nuk të lënë të qetë, çdo ditë në mes tyre ti shembesh i pajetë. Është për të çuditur se shikimi është si shigjeta. Njeriu arrin të perceptojë atë çfarë sheh vetëm kur shigjeta zë vend në zemrën e tij. Ibn Kaimi ka një vjersh: "O ti që hedh shigjeta me vështrim të lodhur, në shenjë nuk godet, veten vret për dit. Se shërim për veten, syri kërkon beredhur. Dalo lajmësin më i preht, nëse s'do kritik." Më i çuditshëm se ky është fakti se shikimi e plagos zemrën e rënd dhe shkakton plag mbi plag. Megjithatë, dhimbja e plagës nuk e ndalon njeriun që ta përsërisë atë. Gjithashtu, edhe rreth kësaj teme mund të them: vazhdon që me shikime, shikimin ta pasosh, në çdo gjurmë prej hirësh, vëmendshëm do ndalosh. Mendon se gjithë sa syri sheh, plagët ti majis, dhe s'ndjen se plagë të reja për gjaken në përteh. Me dënes plagose, syrin dhe me shigjetime, there zemrën kur i falë, gënjeshtrat si prentime. Prandaj është thënë se
Burgosja e shikimit është më e lehtë se dëshpërimi i vazhdueshëm.